Cadê o exvedovače? Kukaj? Exvedovače? Ajde, sad kaži nešto. Nemaš što da kažem, kažem ne. Sve ima na projekt. Ništa ne može da kažeš. Tri meseci zdravi živi, će vas završiti. Koliko? Tri meseci. Na dve faze ova, 10 miliona, 300 faze. Sve, mi izborimo za celost. Не знам бъде му. До Байрам нека слушат сите. До Байрам нека ќе биде готово. Сектори приват пред Понтадини, но пред тој политикант, по сектори приват е бунда. Држате го за свод. Кога треба да завод? Кога треба да завод? Треба рокот за 6 месеци. За 6 месеци. А, окей. Али ние... Со 6 месеци ги завод. За 3 месеци. Скептик за 3 месеци. Јо, но кем скептик, кем реалист, ги знам. Но кем е невоето пред тъм тъж пойдоем? Дото бахан се ждуват. Këmë stohët të regulohët të infrastrukturës që gjithuat, anë është të rëndësishme. Ndodhemi në fshatin Straqinsk, këtu ku para 4 muajsh ishin për vizit ishë ministri i mjedisit jetësor dhe planifikimit hapsinor dhe kryetari i komunës Gazibabës për të shikuar se si po vijojnë punët për kanalizimin fekal. U premtua nga realizuesi i punimeve se deri për Bajram. Banorët e këtij fshati do të bëhen me kanalizim dhe projekti do të përfundojë. Mirë po siç po e shihni, punimet ende nuk janë kryer dhe ende po punohet në terren. Ex-ministerot Nasr Nuredini, kako što vileše, kako realist, ne vjerova deka работите ќе завршат до одредениот датум од изведувачот. Тие што веруваа повеќе дека ова ветување ќе се одржи до Бајрам, беа жителите. Ditën ditë bajnomit të talishën, o më nuk u bëhë ajo. Shkaj vetëm këta, shkaj vetëm këta, shkaj u dhesin këtë punën, o më që ala ko. A i besu që premtimit, kur thamë për Bajram? Po valo, unë kur të i besova, më nuk janë, nuk u bëhën, jo. I kam besu u shemë se kemi di Bajrama. Mësë u bëhë që në parin Bajram, që këtë Ramazan Bajramin, u bakin qëtërin Bajram, edhe unë i kam besu se kur tha për Bajram, i kam besu që. Për dhe një Bajram dhe bëhë, dhe kryjet. Se cili po pokrijet në qatë Bajram që e printojt. Mirë kanë punu, du me thonë me regull kanë punu, mirë kanë punu, fshatarët janë të knasht. Problem të madhë kemi pa, se ujnët në dirë që ketë për mitokë që imën. Shka që që në shlejsejdat ketë mitokë dirë që. Председателот на местната заедница на Страчинци, Рами Джемаили, одложувањето на датумот го објаснува со неповолните климатски услови. Скапрам тук, тук, кога скапрам тук? Рамазани се, ши, гјата джоната, Kresëra më bon, unë mendoj se këtu dhe bëhët një shumë gjojë mirë, si nuk dhe të kete më as miskonja, as miza, as mundje, fëmi dhe të lunë njërë shumë. Za kraj dobiv me ushte jedno vetuvanje od shefot na kompanijata Kop Engineering, Fadil Bislimovski. Ovoj pat deka projektot ke završi za 4 do 5 dena.